Fakti që ka raste kur se u bo kampanja mujna me qytë e sukseshme, ka raste kur kanë hy produktet maherët me barkodën 360 edhe 860, mas ne të njëjtët produkte kanë ndryshu barkodin. Po, kanë ndryshu edhe kanë bërë produkte me barkod Kosovës. Dhe më A, thonë dhe që, produktet të ty në barkod Kosovës po, kanë i ndryshu? kanë bërë produkte në Serbi me barkod Kosovës, e i kanë pru po aty ka shtuar që është prodhimi i Serb. Me barkod E Kosovës i qësh kanë është e bërë. mundur kjo, qësh ka leju Po, shteti? nuk është e dalueshme se barkodi identifikon origjinën e shtetit, po barkodi nuk përkufizohet në ndonjë rregull të tregut që duhet strikt me qenë i vendit përkatës. Nuk e tregon barkodi origjinën, po origjinën e tregon përshkrimi. Ku bëhet përshkrimi i produktit, po atjetër duhet të bëhet përshkrimi i origjinës së produktit. Për këtë arsye ne kemi kërkuar nga Ministria e Ndërmarrësisë, Industrisë dhe Tregtisë që të bëhet modifikimi i udhëzimit administrativ mbi vendosjen e flamujve në market dhe ai udhëzim të detyron importuesit e produkteve të ndryshme të gatshme në Kosovë që çdo produkt që importohet në Kosovë ta ketë të vendosur flamurin e origjinës. Në paketim, Po, në tash. paketim. Që në paketim s'ka që shiqe. Do më thonë, mund barkodin me qitë Kosovës, po flamuri i originës figuron që është i Se Serbisë. Edhe shumë leta kanë ta identifikojnë edhe fëmija, edhe pleshtë, edhe kretë, do më thonë, se e ka flamur. Si u prit Po, kjo kemi bo iniciative? propozimin, nuk e di, nuk mendoj se kanë me bo ndryshim, nuk e kanë prit ashtu shumë mirë S'ke ministria. pas në përgjigje Jo, pozitive nuk kom diçka? pas përgjigje Se pozitive. shumë ide e mirë kjo. Ideja është fantastike se disa shtete e kanë, do më thonë A veç e po? kanë, po e kanë. Edhe është ideja shumë e mirë se nuk mund më bo manipulime. Është Andaj, flamuri. me flamuje po bëhet manipulime në marketet. Po, shumë thjesht e kjenë, produkt e kje flamurin edhe u krye. Sa dhe keme barkodin tash për e rëtë parë për një, edhe interesin Po, qytetarëve me ditë se po, barkodin jo do mos po, do është po, nuk është do mos do për me barkodin, përcaktu po, originën po, e produktit. A e Shqiberia, mjera Shqiberia,